vëllezër, aleluja. Erdhi të bëjë një vepër, një vepër të madhe shpëtimi. Që njeriu të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme. Kjo është dashuria e Perëndisë. Kjo është vepra motra dhe vëllezër aleluja që Jezus Krishti dëshiron të bëjë me çdo njeri që vërtet e do Zotin. Që vërtet dëshiron motra dhe vëllezër aleluja të ketë jetë të përjetshme. Dhe Jezus Krishti, motra dhe vëllezër, aleluja, për tre vjet që qëndroi me dishepujt, me popullin e tij, i mësonte se si duhet të jetë populli i Zotit. Zoti erdhi, vëllezër, aleluja, që të ketë një popull të veçantë. Një popull krejt ndryshe, që të quhet populli i Zotit. Populli i Zotit, vëllezër, nuk ka asnjë lloj lidhje me popujt e tjerë. Sepse populli i Zotit Udhëhiqet nga fjala e Perëndisë. Ecën krejt ndryshe me ligje nga Perëndia. Me rregulla që Zoti ju ka dhënë. Ashtu si në dhjatën e vjetër, vëllezër, aleluja, që Zoti e nxori popullin e vet dhe ju dha ligje, që të ishin krejt ndryshe nga popujt e tjerë, ashtu edhe populli i zgjedhur i Perëndisë sot, motra dhe vëllezër në dhjatën e re, ka një ligj në zemrën e tij, fjalën e Perëndisë, dhe ai që e do vërtet Zotin, vë në praktikë fjalën e Zotit, vëllezër. Zoti thotë, është vërtet e ngushtë rruga, por të jep jetë të përjetshme. Dhe e ngushtë është rruga vëllezër aleluja nëse vërtet ne do të qëndrojmë në fjalën e Perëndisë dhe kjo do të na bëjë të jemi popull i veçantë. Kur ne qëndrojmë në Fjalën e Perëndisë, do të jemi një popull krejt i veçantë nga të tjerët. Do të bjerë në sy ky popull i Perëndisë. Ashtu siç binte në sy motra dhe vëllezër në dhjatën e vjetër dhe të gjithë kombet e kishin marrë vesh fuqinë e Perëndisë se kush i drejtonte këtë popull, Ashtu edhe sot, motra dhe vëllezër, populli i Perëndisë i zgjedhur është krejt ndryshe dhe aty, në këtë popull, nëse qëndrojmë dhe zbatojmë fjalën e Perëndisë, do duket fuqia e madhe e Perëndisë. Dhe për të na mësuar, motra dhe vëllezër, aleluja, se si mundet të jemi të frytshëm Në këtë thirrje të Perëndisë, Zoti thotë, ju nuk mund të bëni dot asgjë nga vetja. Që do të thotë çdo njeri nga ne nuk mund të bëjë dot asgjë, motra dhe vëllezër, aleluja. Nëse Krishti nuk është në të. Askush nuk mund të mburret, motra dhe vëllezër, aleluja, nga të gjithë të krishterët, se çfarë ka bërë ai. Sepse asnjë gjë, thotë Zoti, nuk mundet të bëjë njeriu pa mua. E falënderojmë Perëndinë. Por që të jemi të frytshëm, motra dhe vëllezër, në jetën tonë dhe vërtet të jemi një popull që bie në sy në të gjithë të tjerët, më ndiqni me vëmendje vëllezër, aleluja, në faqen 128 në Gjoni, faqja mund të mos korrespondojë në Gjoni kapitullin e 15 vëllezër. Do të lexojmë shtatë vargjet e para. Ta ndjekim me vëmendje vëllezër se çfarë po flet Jezu Krishti. Janë fjalë të Zotit që i drejtohet popullit të vet. Unë jam ardhia e vërtetë dhe ati im është vreshtari. Çdo shermend që nuk jep fryt në mua, ai e heq. Kurse çdo shermend që jep fryt, ai e krastit, që të japë edhe më shumë fryt. Ju tashmë jeni të pastër për shkak të fjalës që ju kumtova. Qëndroni në mua dhe unë do të qëndroj në ju. Sikurse shermendi nuk mund të japë fryt nga vetja, po qe se nuk qëndron në ardhi, ashtu as ju nëse nuk qëndroni në mua. Unë jam ardhia, ju jeni shermendet. Kush qëndron në mua dhe unë në të, jep shumë fryt, sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë. Në qoftë se ndokush nuk qëndron në mua, ai hidhet jashtë si shermendi dhe thahet Pastaj i mbledhin, i hedhin në zjarr dhe digjen. Në qoftë se qëndroni në mua dhe fjalët e mia qëndrojnë në ju, kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju bëhet. Amin. Jezus Krishti, motra dhe vëllezër, aleluja, po mëson popullin e vet Të gjithë ata që e duan Zotin, se si mund të jenë të frytshëm në jetën e tyre. Se si mundet, motra dhe vëllezër, njeriu të jetë dritë në këtë botë. Se si mundet, motra dhe vëllezër, aleluja, të jetë kripa e tokës. Ju thotë jeni kripa e tokës. Ju jeni drita e botës, motra dhe vëllezër, aleluja. Bota dergjet në errësirë. Por populli i zgjedhur i Perëndisë është dritë në këtë botë. Dhe që të jetë një popull, motra dhe vëllezër, aleluja, dritë në këtë botë, Zoti na jep, motra dhe vëllezër, një mësim shumë të madh. Dhe këtu Zoti e lidh motra dhe vëllezër, aleluja, me vreshtin. Që të gjithë arrijmë të kuptojmë vëllezër, aleluja, për sa i përket vreshtit, se si funksionon dhe se si është i frytshëm një vresht. E krahason motra dhe vëllezër aleluja Unë jam ardhia e vërtetë dhe ati im është vreshtari. Vreshtari motra dhe vëllezër që kujdeset vërtet për vreshtin. Ardhia e vërtetë është Jezus Krishti. Dhe në Jezus Krishtin motra dhe vëllezër dalin shermende. Çdo shermend që nuk jep fryt në mua, vreshtari e heq thotë. Dalin shermende motra dhe vëllezër aleluja në një ardhi. Dhe vreshtari thotë di motra dhe vëllezër aleluja kush jep fryt dhe kush nuk jep fryt. Dhe ai thotë e krastit shermendin që qëndron në ardhi për të dhënë shumë fryt. Edhe e heq atë që nuk jep fryt, edhe e krastit atë që qëndron, motra dhe vëllezër, aleluja. Që jep fryt. Për të dhënë fryt, motra dhe vëllezër, aleluja, për të gjithë njerëzit. Të jemi të frytshëm. E falënderojmë Perëndinë, vëllezër, aleluja. Sa e domosdoshme është qëndroni në mua dhe unë do të qëndroj në ju, sikurse shermendi nuk mund të japë fryt nga vetja. As ju nuk jepni dot fryt, thotë. Qëndroni në mua, në Jezus Krishti, në fjalën e Perëndisë, në këtë marrëdhënie, motra dhe vëllezër, aleluja, me Zotin, në bashkësi me njëri-tjetrin, shpi më shpi e thyenin bukën, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, ishin të gjithë bashkë, çdo gjë e kishin të përbashkët, Shikoni se si funksiononte populli i Zotit, vëllezër. Një popull i veçantë. Njerëzit thotë që i rrethonin, shihnin në këtë popull që bëheshin mbrekulli të mëdha. Shihnin në këtë popull dorën e Zotit. Në këtë popull shihnin motra dhe vëllezër aleluja paqen e Zotit. Shihnin gëzimin që ata kishin motra dhe vëllezër aleluja. Kjo ishte dritë. E falënderojmë Perëndinë. Dhe çfarë i bënte ata që të ishin dritë? Bashkësia që ata kishin në Zot, motra dhe vëllezër aleluja. Ata ishin këmbëngulës, thotë, në zbatimin e mësimit të apostujve. Këmbëngulës do të thotë çfarë dëgjojmë, e vëmë në praktikë, jetojmë me fjalën e Perëndisë. Në marrëdhënie me Zotin, motra dhe vëllezër, aleluja. Sa mund të qëndrojë i krishteri në marrëdhënie me Zotin? Çfarë flet Zoti, motra dhe vëllezër, për sa i përket marrëdhënies me Zotin? Sa mund të qëndrojmë në lutje, motra dhe vëllezër, e falënderojmë Perëndinë. Një orë me Zotin në lutje. Dy orë. Çfarë thotë fjala e Perëndisë për marrëdhënien me Zotin? Fjala na mëson vëllezër aleluja as një orë, as dy orë, por qëndroni vazhdimisht në lutje. Lutuni pa pushim. Fjala e Perëndisë na mëson vëllezër lutuni pa pushim. Dhe vijmë motra dhe vëllezër në fjalën që po lexojmë në Shermendi që të qëndrojë në ardhi dhe të japë fryt. Duhet që shermendi të qëndrojë në ardhi, vëllezër, aleluja, apo dega në pemë, Duhet të qëndrojë vazhdimisht në pemë. Gjithmonë motra dhe vëllezër, aleluja, që të mund të sjellë kjo degë fryt. Duhet të qëndrojë në trung, motra dhe vëllezër. Çfarë ndodh po të qëndrojë në, në trung, në ardhia, Ai lëngu që merr motra dhe vëllezër pema e shpërndan në të gjithë degët. Dhe degët marrin nga ky lëng motra dhe vëllezër dhe sjellin fryt në pemë. E falënderojmë Perëndinë. Nëse kjo degë nuk qëndron vazhdimisht këtu, a mundet të sjellë fryt motra dhe vëllezër, aleluja? Që të qëndrojë një orë dhe 23 orë të tjera jashtë trungut. Mundet të sjellë fryt një degë? Dhe Zoti këtë po na thotë. Na i krahason me pemën që të arrijmë të kuptojmë se sa e rëndësishme është. Jeta jonë me Zotin. Që të sjellim fryt nuk mundet, motra dhe vëllezër, aleluja, të jetojmë me Zotin vetëm të dielën. Me Zotin do të jetojmë 24 orë, vëllezër, aleluja, çdo ditë. Që të jemi të frytshëm në jetën tonë. Sepse asnjëherë nuk kemi për të parë fryt, motra dhe vëllezër, në jetën tonë nëse ne nuk qëndrojmë vazhdimisht duke adhuruar Perëndinë, duke qëndruar në Zot. Qëndroni në mua dhe unë do të qëndroj në ju, sikurse shermendi nuk mund të japë fryt nga vetja, po qe se nuk qëndron në ardhi, ashtu as ju nëse nuk qëndroni në mua. Pse s'jemi të frytshëm, lind pyetja vëllezër shpeshherë. Pse jemi në situata të vështira, vëllezër, i krishteri? Situata të tilla të vështira? Është pikërisht, vëllezër, aleluja, marrëdhënia jonë me Zotin. Nëse ne do të kemi një marrëdhënie me Zotin, do të kemi fuqi, vëllezër, aleluja, për të përballuar çdo lloj vështirësie që do të vijë. Kur ne jemi të shkëputur nga marrëdhënia me Zotin, vështirësitë do të vijnë. Por ne nuk jemi ndërtuar, nuk jemi të lidhur me këtë shkemb që është Zoti, kemi ndërtuar shtëpi, vërtet, por nuk kemi lidhje, nuk kemi themel Në shkemb, por kemi ndërtuar në rërë, vëllezër. Dhe kur vijnë prova nga më të ndryshme e vështirësi, do të vijnë, thotë Zoti. Do të fryjnë erërat. Do ta godasin këtë shtëpi furtunat, motra dhe vëllezër, aleluja, përrenjtë, por ai që është i lidhur dhe themelet i ka në shkemb, do të qëndrojë. Ai që ka ndërtuar në rërë, do të bjerë, thotë, dhe dëmi i tij është shumë i madh. Do shkatërrohet. Është kaq shumë e rëndësishme, vëllezër, aleluja, të arrijmë të kuptojmë çfarë do Zoti nga ne. Marrëdhënien time me Zotin, si po e ndërtoj, vëllezër, aleluja, sepse ka të bëjë me jetën time, me jetën e përjetshme. Dhe Zoti erdhi për të gjithë, që të keni jetë motra dhe vëllezër, aleluja. Jo për një pjesë njerëzish, por është zgjedhja e çdo njerit se ku do ta shpjerë veten. Është në dorën e njeriut, motra dhe vëllezër, të zgjedhë rrugën. Sepse në këtë botë të gjithë janë mëkatarë. Dhe Zoti erdhi për të hequr mëkatin e botës. Ja qengji që heq mëkatin e botës, tha Gjoni. Dhe kjo është vepra e Perëndisë për ta afruar njeriun me Perëndinë. Sepse dashuria e Perëndisë është kaq e madhe për njeriun, dhe është në dorën e njeriut, motra dhe vëllezër, aleluja, të zgjedhë se ku do shkojë. Nuk u bë ferri për njeriun, vëllezër, aleluja. Dhe Zoti i çon njerëzit në ferr. Jo, vëllezër. Zoti nuk çon njeri në ferr. Zoti erdhi bëri një vepër të madhe që njeriu u flijua vetë, që njeriu ta shpjerë në parajsë. Ky është lajmi motra dhe vëllezër aleluja që shpërndahet sot në të gjithë botën. Kaq shumë e deshi Perëndia njeriun motra dhe vëllezër botën. Sa dha të vetëmlindurin bir, Jezus Krishtin, që kushdo që beson në të, të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme. Ky është lajmi sot, motra dhe vëllezër, aleluja, që duhet të shpërndahet. Që njerëzit të kuptojnë dhe të marrin vendim. Lajmi i mirë. Nuk mund të shkojë njeriu dhe të humbasë, por mund të shpëtohet nëpërmjet këtij flijimi të madh që Perëndia bëri. Është zgjedhja e çdo njerit që e dëgjon sot fjalën e Perëndisë të marrë vendim, vëllezër, aleluja. Unë jam mëkatar, të gjithë, dhe Zoti erdhi për mëkatarët. Amin. Zoti erdhi t'i çlirojë motra dhe vëllezër, aleluja, njerëzit nga mëkati, që i çon në vdekje. Mëkati e çon njeriun në vdekje, vëllezër, aleluja. Dhe Zoti erdhi u flijua që këtë mëkat ta kryqëzojë në trupin e tij dhe ti pa mëkat të shkosh të takohesh me Perëndinë përgjithmonë. Ky është vullneti i Perëndisë, vëllezër, aleluja. Ç'vlerë ka njeriu, thotë fjala e Perëndisë, vëllezër, aleluja, nëse do të ketë gjithë të mirat e kësaj bote dhe do të humbë shpirtin e vet? Cila është vlera e kësaj bote kur ti sot do të të marrin shpirtin i tha. O i marrë. Për çfarë mendon për jetën tënde? Mendon si t'i pëlqej Zotit, të ndërtoj shtëpinë time në shkemb Dhe nga mua, thotë Zoti, ky njeri do të konsiderohet me një njeri të zgjuar. Apo të ndërtoj në rërë, motra dhe vëllezër, aleluja, si gjithë të tjerët, dhe kur të vijnë furtuna, prova, nga më të ndryshmet, si për atë që ndërtoi në rërë dhe për atë që ndërtoi në shkemb, do të vijnë njësoj provat. Njëri thotë qëndroi motra dhe vëllezër aleluja, kurse njëri u shkatërrua. Faji i kujt është motra dhe vëllezër aleluja? Faji është zgjedhja ime. Çfarë vendos unë për veten time? Unë jam ardhia dhe ju jeni shermendet. Kush qëndron në mua dhe unë në të, jep shumë fryt. Sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë. Kemi lexuar vëllezër në fjalën e Perëndisë që shumë profetë Shumë njerëz në frymën frymërore vëllezër aleluja në ditën që u takuan me Zotin thanë Zot po a nuk bëmë ne a nuk shëruam ne në emrin tënd a nuk nxorëm demonë ne në emrin tënd Zoti thotë nuk ju kam njohur Pse e thotë Zoti motra dhe vëllezër aleluja nuk ju kam njohur. Sepse marrëdhënia e tyre me Perëndinë motra dhe vëllezër aleluja është e shkëputur. Zoti të gjithëve na ka dhënë dhunti. Dhe çdo njeri, nëse do ta vërë në punë dhuntinë që i ka dhënë Perëndia, ai shërben motra dhe vëllezër, aleluja. Ai është i frytshëm. Nuk matet dhuntia e njërit me tjetrin, motra dhe vëllezër, ç'bën njëri do të bëjë dhe tjetri. Jo. Njëri ka një dhunti që të lutet vazhdimisht, të qëndrojë në lutje, e falënderojmë Perëndinë, dhe shpie të gjithë vëllezërit në praninë e Zotit. Një tjetër ka dhunti profecie, zëri i Zotit flet motra dhe vëllezër dhe të gjithë ndërtohen. Një tjetër ka dhuntinë e mësimit, jep mësimin dhe kuptohet motra dhe vëllezër, fjala e Perëndisë. Një tjetër ka dhuntinë e organizimit, organizon motra dhe vëllezër, gjithë tufën, gjithë kishën që të jetë në unitet. E falënderojmë Perëndinë. Ka shumë dhunti motra dhe vëllezër, aleluja, që vijnë nga fryma e Perëndisë. Dhe nëse do të funksionojnë në këtë marrëdhënie me Zotin, do të sjellim fryt. Nëse të gjitha këto dhunti nuk janë motra dhe vëllezër aleluja në këtë marrëdhënie me Zotin, nuk janë të frytshme vëllezër aleluja. Dhe Zoti thotë nuk të kam njohur. Sepse nuk ka funksionuar ajo që Zoti të dha. Prandaj thotë pa mua, ju nuk mund të bëni dot asgjë. Lavdi emrit të shenjtë. Po unë kam frymën e shenjtë, motra dhe vëllezër, aleluja. Nuk është kjo lidhje me Perëndinë? Fryma e shenjtë vërtet, vëllezër, aleluja, na është dhënë nga Perëndia për të qenë të frytshëm. Për të qenë gjithmonë në këtë marrëdhënie me Perëndinë. Ai është ngushëlluesi që do t'ju dërgoj, tha Jezus Krishti, dhe do t'ju kumtojë të gjitha gjërat që unë ju kam thënë. Do t'ju zbulojë fjalën e Perëndisë. Fryma e shenjtë. Si ne jemi në marrëdhënie vëllezër aleluja me Zotin? Nëse vërtet ne do të përpiqemi të ecim sipas fjalës të Perëndisë. Është e ngushtë rruga, thotë Zoti, që të ecësh sipas fjalës të Perëndisë. Por unë do t'ju jap forcë, frymën e shenjtë që ju të qëndroni. Kush qëndron në mua dhe unë në të, jep shumë fryt, sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë. Ai që qëndron në mua. Zoti na thirri vëllezër, aleluja, na dha dhunti, na dha frymën e shenjtë. Dhe kjo nuk është thjesht vëllezër, aleluja, vetëm për mua. Sepse na sjell një shembull tjetër në fjalën e Perëndisë të talentit, që Zoti i dha secilit sipas mundësisë që Zoti shihte, dhe njëri e bëri dhjetë, njëri i bëri katër ato dy që i dha, dhe njëri e fshehu. Nuk mund të japë fryt, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, ky njeri. Dhe ne e dimë fundin. Të gjitha dhuntitë dhe talentet që na ka dhënë Zoti, na i ka dhënë për të qenë, për të ndërtuar motra dhe vëllezër, aleluja, me njëri tjetrin, për të qenë një familje, motra dhe vëllezër, aleluja, në frymën e Zotit, për të qenë një popull i zgjedhur nga Perëndia që njerëzit të shohin dhe t'i japin lavdi Atit që është në qiell. Për këtë popull të zgjedhur nga Perëndia. Në qoftë se ndokush nuk qëndron në mua, hidhet jashtë si shermend. Nëse dikush nuk qëndron në Zot, motra dhe vëllezër në marrëdhënie me Zotin, thotë, hidhet jashtë si shermendi. Vreshtari e heq motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe ai hidhet jashtë. Sepse është i pafrytshëm. Nuk mund të sjellë fryt nëse nuk qëndron në ardhi. Dhe nëse nuk qëndron në mua, thotë vreshtari, e hedh, thotë motra dhe vëllezër. Hidhet jashtë si shermendi dhe thahet. Pastaj, çfarë do ndodhë? I mbledhin të thata thotë motra dhe vëllezër. I hedhin në zjarr dhe digjen. E imagjinoni vëllezër ç'do të thotë të thahet një njeri që nuk qëndron në Zot dhe të merret dhe të hidhet në zjarr? Ky është qëllimi i Zotit. Asnjëherë, vëllezër. Qëllimi i Zotit është të jemi të frytshëm. Që të jemi të frytshëm, Zoti thotë qëndroni në mua. Në qoftë se qëndroni në mua, ka një përgjigje Zoti, vëllezër, shikoni. Dhe fjalët e mia qëndrojnë në ju, kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju bëhet. Nëse ju qëndroni në mua. Kam një marrëdhënie me Zotin. Të kesh marrëdhënie me Zotin do të thotë të kesh gëzim, vëllezër. Nuk ka marrëdhënie me Zotin dhe ti kesh trishtim. Nuk mundet motra dhe vëllezër, aleluja. Trishtimi vjen nga pasiguria. Nuk jemi të sigurt. Vjen nga frikrat motra dhe vëllezër, nga gjërat që ndodhin që dëgjojmë rreth e rreth. Dhe shumë do të dëgjojmë akoma më shumë. Por edhe Zoti për këtë na jep përgjigje. Ne po ecim mbi një det ashtu si Pjetri. Dhe nëse do dëgjojmë çfarë thonë njerëzit, më falni vëllezër, do të biem, do të rrëzohem. Por nëse do të shohim në Jezus Krishti, do të ecim mbi këtë det. Është e vështirë. Nuk mundet logjika e njeriut ta mendojë vëllezër aleluja që njerëzit do të ecin mbi det. Por Zoti i tha, sa kohë ti më shikonje mua, Pjetër, ece mbi det. Dhe këtu thotë, kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju bëhet. Në fillimet e besimit tonë, motra dhe vëllezër, aleluja, shikonim vetëm Jezus Krishtin. Dhe çfarëdo gjë që i kërkonim Zotit vëllezër, aleluja, Zoti na përgjigjej. Lavdi Zotit. Dhe mrekulloheshim dhe i jepnim lavdi Zotit. Dhe vraponim të takoj Zotin. Vraponim vëllezër, aleluja. Po sot, dashurinë tënde të parën e le, thotë Zoti. Nuk je më siç ishe më përpara. Dhe mua asnjë gjë tjetër nuk më intereson, thotë Zoti, se çfarë bën ti, nëse në zemrën tënde nuk ka dashurinë e parë. Pendohu. Dhe kthehu, thotë Zoti, se do vi të loz shandanin tënd. Çfarë bënim në dashurinë e parë, vëllezër, aleluja? Shikonim vetëm Jezus Krishtin. Nuk na interesonte vëllezër, aleluja, asnjë gjë përreth nesh dhe nuk shikonim përreth nesh çfarë bëhej. Vetëm gjërat e Zotit shikonim vëllezër dhe gjenim kënaqësi në gjërat e Perëndisë. Po sot vëllezër, aleluja. E ndjejmë më atë që ndjenim në fillim. Sepse në fillimet e besimit tonë, vëllezër, lavdi Perëndisë, asnjë lloj gjëje nga bota nuk hynte dot në zemrën tonë. Ne nuk dëgjonim dot asnjë këngë, motra dhe vëllezër, aleluja. Ne nuk dëgjonim dot asnjë lloj gjëje, motra, vëllezër. Kurse sot, Prandaj Zoti thotë vëllezër, kini kujdes. Do të vijë, thotë, do të gjej besim. Do të gjej atë dashuri. Sepse Zoti është dashuri. Si mund të themi kam Zotin brenda vetes time dhe unë s'kam dashuri? Dhe ne s'kemi dashuri, motra dhe vëllezër, aleluja. Zoti thotë lutuni pa pushim. Për vëllezërit tanë, për familjarët tanë, për njerëzit tanë, për popullin tonë motra, për qeveritarët, lutuni pa pushim. Që të lutesh duhet të kesh dashuri, vëllezër. Pa dashuri nuk mund të lutesh. Duhet ta duash, motra ime, vëllai im, aleluja. Duhet të kesh dhembshuri për të gjithë njerëzit që janë rreth nesh. Ai që ka dhembshuri lutet. Dhe Zoti përgjigjet. Lavdi Zotit, vëllezër, aleluja. Në qoftë se do të qëndroni në mua dhe fjalët e mia qëndrojnë në ju, kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju bëhet. Kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju bëhet nëse qëndroni në mua. Prandaj gjithsecili shohim veten vëllezër aleluja, qëndroj aty ku do Zoti. Le ta shikojmë secili veten në fjalën e Perëndisë, vëllezër. Jo ç'mendoj unë. Jo logjika ime, vëllezër, aleluja, pasqyra ku unë shikoj veten është fjala e Perëndisë. Jam ashtu siç thotë Zoti, po eci. Në mos po mashtroj veten. Po gënjej veten, vëllezër, aleluja. Do vijë ora e ardhjes të Zotit dhe Zoti do thotë nuk të kam njohur kurrë. E imagjinoni vëllezër, aleluja, të vijë kjo orë. Dhe Zoti na lajmëron, unë po vij, thotë Zoti. Çdo njeri që e ka këtë shpresë të shohë Perëndinë, le ta pastrojë veten. Le të fillojë motra dhe vëllezër sot të kontrollojë veten vazhdimisht në fjalën e Perëndisë. Falmë Zot, se nuk jam aty ku do. Dhe asgjë s'është për Zotin, motra dhe vëllezër, aleluja. Dashuria e Perëndisë fal. Dashuria e Perëndisë na fton të gjithëve, eja tek unë. Dhe ai do ta bëjë këtë vepër, vëllezër, e falënderojmë Perëndinë. Përulësia dhe thjeshtësia në praninë e Perëndisë do të bëjnë vepër, vëllezër. Do bëjnë vepër që i pëlqen Zotit. Prandaj Ai që vërtet e do Zotin vëllezër aleluja, le të kërkojë nga Perëndia fuqi. Le të kërkojë nga Zoti vëllezër aleluja, që Zoti ta udhëheqë dhe ta drejtojë. Dhe asnjëherë Zoti thotë, nuk kam për të të braktisur, thotë. Unë jam gjithmonë pranë teje, thotë. Dhe pres që ti të më ftosh, thotë Zoti, dhe unë të veproj. E falënderojmë Perëndinë. Zoti ta bekojë këtë fjalë.